Aksi Shkodër Tiranë vjen të shkaktojë vonesë të shumta të drejtuesve automjeteve, sidomos gjatë sezonit veror për shkak të trafikut. Për këtë ka reaguar vetëkryeministri Rama, I cili u ka kërkuar pushuesve dhe qytetarëve të bëjnë pak durim pasi shumë shpejt donis puna. Në profilin e tij në Facebook Rama shkruan: "Ndjesë dhe pak durim, ju lutem, I ndjeki me vëmendje ankesë të mirëkuptueshme drejtuesve automjeteve në Aksin Shkodër Tiranë këtë verë dhe jemi shumë të vetëdijshëm për faktin që rritja marramendse fluksit të vizitorëve në këtë sezon fantastik për industrinë e turizmit e ka rënduar dhe më shumë se zakonisht situatën e trafikut për gjithë këtë aksi, sidomos në segmentin Milot Kashar. Shpërblim I madh I përpjekjeve tona kanë mungur se ky moment shpërthyes për turizmin, por shumë djesë për pasojë në këtë zhvillimit të shumëpritur, të cilën do ta vuajmë edhe për disa kohë në mungesë të korridorit blu. Lajmi I mirë se puna gjithanshme me projektime dhe financime për ta lidhur Shqipërinë perëndimore nga veriu në jug me korridorin blu, një autostradë mirëfillde standarde europiane ka hyrë në fund në një fazë konkretizimesh, po është e shumëpritur sa dhe zhvillimi më tejshëm spektakolar I industrisë turizmit për segmentin Milot Thoman, Kashar, Lekaj, Lekaj Fier, kanë përfunduar garat dhe janë tani me gati tre kontratë të reja që po lidhen për të nisur më njëherë nga puna. Për segmentin Milot Baldren, hapim garë ndërtimit në vjesht, Moriçan Lezhë është segmenti lidhës malin e zip, për të cilin aktualisht konsulentet e fondit investime për Ballkanin perëndimor po hartojnë projektin paraprak, të cilin prit të dorëzojnë në dhjetor 2023. Korridori Blu do të jetë kolona vertebrore e infrastrukturës turistike të Shqipërisë 2030, e cila po merr formë ditë pas dite si ylli në ngjitje I Ballkanit perëndimor. Për dorues taksë të rënduar, Shkodër-Tiranë nuk do durojnë më as shumë sa kanë duruar edhe pak durim dhe fal të korridorit blu, po dhe shumë vepra publike në nivel vendor dhe investimeve, shumë të konsiderueshme private në turizëm, Shqipërinë mbretërore turistike, do ta kemi një nga krenaritë tona të mëdha kombëtare.